Kiara. Jam live. Kosë të thoshti, së më mërzitet. Më të? Po, ja. He, he, mua në fundo. Tesh mund të pytë një mund të thoni, përshemë, a është kjo e shtatë zonë? Po, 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 zë, se si e kam majtë, li zëtë të ti, zë jam shtatanik, e dini jo? Ti kem bajtë. Qa kem bajtë ti, orë, ti kem bajtë? Ti kem bajtë. Ti kem thonë gjusë në shqipërinë. Po si kam thonë. Jo se kishte ndonjë gjë, edhe nëse e thoni, ma se nuk jemi kështu supersticiozë, po tesh ishte kjo ideja që donim bënim diçka të bukur të veçantë edhe të... Po si ashtin. Të bënim të surprizën të klipin që bëm sot. Ah, ka lezer, era, shpi, era, a, pa, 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 pa. Më thonë, e morë bukur me vete ti? Po, kam më ishe, vanoa, se shkua e morë do qofte, rrutë. Tani, doni një kuriozitet. Qa është kuriozitet? Që unë kur si kam pëlqyrë ëmbëlsira dhe që kur kam bërë shtatë zanë, gjdo ditë. Do mos tani që kam filluar panetonat. Po së përna delë logaria, kështë me gru, panetone. Nuk e kuptoj, nuk e kam grën kur ëmbëlsirat, njëtën time. Dhe kam filluar i ha shumë. Në shonë njëri me martesë, ma unë një teme s'kam lënë kënë shtatë zonë, dhe po. Tani. Ma i zekonë. So, lodhe me një balë. Jo, jo, tjeshtë bë një atyri, bë një përshëndetje. Unë sa da shpime bë kameramonime. Oh, baby girl. A vaj shtime këtë baby girl, e se a vaj zahem, që shkë baby, baby. Baby girl. Babi. Tani, shikojnë të dute dhe bukra që nga në ardo sot. Falenderojmë shumë Rajdi Hoxha. Rajdi na ka bërë dhe këto pupat. Ishte të zeqë. Këto pupat ka kanë pak për numër kom theme, po s'ka gjaj Rajdi, i ka, i rullë. Shumë falimderit për lullet, janë super të bukura. Shumë bukura Rajdi. Kanë ardhur dhe dy zonja më përpara, po nuk isha në shtëpi. Ku ishe më gjithë? Dola të marketi. Të rego ku ishe, ja. Edhe kanë sjellur të lullet. I, këtë me e vut me të koka, kështu me fjetë gjumë. Banë muzikë, ja? Po. Moje bëj pak muzikë. Vë bëj kërë disë këtë pojë. He? Pjesa bukura shi, kërë t'ja vërë në pojës këtë për me fjetë, do flenë ju në ajo bashkë të rritë qutë. Dega. Moje të si të shumë, shumë faleminderit për të gjitha mesazhet, për të gjitha komentet. Na e keni mbushur zemrën plot. Edhe kërkojmë diës nëse kemi lënë ndonjë mesazh pa kthyer, do t'i kthejmë të gjithë, po sot ka qenë një ditë shumë e ngarkuar. Pa për zot. Shumë, shumë faleminderit secilës që na ka uruar. Pa letër ja të folë. Pa letër ato fol pa letër, as pa. Ale kjara të nga të regojsh pak barë këmë kotë. Kjara të regojsh pak barë këmë kotë. Ani jam shumë e lumëtur se do bishem lirëshëm në emision. Lirëshëm? Ja, ti lirëshëm një vesh këtë për ju, se i kemë atë muaja për mas më dukë, jo do bishem lirëshëm. Po, kam patur probleme me gjetjen e veshjeve këtë për ju. Po. Po, do komentosh të fisë. Ka pas probleme se o do të më shkuun me asgjell, a kuptan, se më shku Kiara i thoshin, hajde bane prove, i shishin bargu, në ishte fundi botë. Qikar? He, zëti malë, si e para në këtë botë që të bëhesh nanë, asë dhe fundi të zëtë shqyqër. Mërë me vete qofte dhe. Kale nga ato që nuk kanë qef, po s'ka gjatë, ta përmësohen. Ju dojmë shumë. Buke qofte kam, e djath bardh, kush dojnë bujnë... Sa qofte ke marrë? 5 muaj. Po, sa? 5 muaj, për zotë. Kush dojnë, dvinë, gërgë. Jo, po. Pasha zotë. Kush dojnë... Eee... Po, Kiara, di se për zotë me tanë të qëvulluat, a shë t'i rizikon ma shtatëzaninës me dojnë me diabet. E po, bra. Për zotë, a va që i vje, u le dorën i vje. Po le dojnë me gru se më shkaj rruga Melzina. Putin e tërshi, sa me e thujnë e jërë. Putin e kastra me stregjët me gjonë. Luj, puthin a barë kun kjarës të. Si se dhe? Puthin a barë kun kjarës. Përmen? Po, e, i të thanë ti, po me për ty po, e. O babushi, o Luj babushi. Që si bërë, që si. Edhe se jam bërë babata. Jam bërë babi. Në bërë është dhe më të. Baba, baba, baba.
Tesh, mirë më dha njani. Tesh ta jeva Luiz Baba, tha, që thoshi Luiz Baba, tesh jam Luiz Baba. Baba me dy princesha, tesh, tesh kam dy tesh, kam dy drejta diellit, tesh, dy. Dy. Po unë do harrojm fare, po nesër. Kush? Po kshu vin zemrën, as vendsoj, e kupton? Ti të zëvendson ajo. Me ndihmën e Zotit mos anaj. Te i boj me çapaçul. Si do vendosin emrin çapaçulës tot? Çapaçulës emrin, ha. A bëjmë referendum. Si të keni qef ju? Ky fëmija kam thënë Kjars. Fëmija normal është fort i dashnisë dhe do jetë të dyve. Do jetë i të dyve, po do jetë edhe e i pjesë madhe shqiptarëve që kanë me ne prej fillimit. Ja hangë kësha zemën që nuk di. Ta pa shifë një vetë kur t'vim. Nesër do jetim edhe një video të gender revealit, për të falenderuar dhe ata bashkëmëtore që na e bën shumë të bukur festën. Po. Gjithashtu dhe për gjithë që ishim prezent. Fjello dhe punë ndi. Kemi për shit Benz 240. Ajo thona, natën e mirë. Kiara, kujdes mos merr shumë shëndet. Ajo thona, mos merr shumë shëndet. Nuk e di si do shkoj fati tim, por këta janë kilet më të bukura tani, justifikohen. Kilet më të bukura thua ti, po çfarë them unë? Po nejse. Ishte mesazh, ishte shumë me vende ja, që tha ja, duja vajza kush ishte. Qa që them pra, o Zot, pa që ta në gzim si na, në shpia tuja, me fmi, me djem vajza, vesh jetën të kenë, o Zot, vesh jetën të kenë, se të mija janë tonë, edhe unë jam gzu bolë që ja vajzë, edhe kam tonë qysh, që keve që qesh, por atë Zot jam gzu bolë, po këtu jetja, që keve që mi numre të qoftet, mi lene, iiii, po mi lene me se nuk numrojt buka, ma roba me hanë me për Zotën me hanë. Nuk kishim budget ma për këtë javë, veç për 5 ma të qofte. Të shtunën është në Zvicër, Luj, do këndoj edhe këngën atje. Këngën e bebe, për herë të parë. Do bën një video të bukur, këshu me drita, me drita, me... Unë zdo jepo... Me mëzu vajzën me klabin natët, që ishte? Në më mërë me vetë atje. Ku me të marë me vetë? Në më në shpi. Po ku keni vojnë me të marë zëmë, të vjen pa thirë? Si veç hajde. A dhe me hangë zëmë i qofte? Gent Azizi, a e disa bukur dukmi ju? Duki ju. Teshti, këtu ja fute kod duki. Duket, kjo është e bukur, se pa marrë atë numrin e shtatëzaninës. Po, unë po kam bukur e... Ta mendosh, sa shumë kanë ndryshuar jetët tona për një vit. Kushtë të kështu? Unë them. E, kanë ndryshuar jetët tona. Për një vit? Po. Imagina për dy. Adje, kushtë në qofte? Në duke qoftë. Zhi unika, zhe jam të hangër. Në loshi sa ma mirë, e thora natën e mirë zemë. Natën e mirë të gjithë, nuk vanojnë të gjithë. Nuk vanojnë të lëmë pa gjumë. Ja, nuk ka se kanë nëjë qutë për ne, këtë të garantoj. Po, hajtë jena që jena, për shohim. Jurujt zoti, jenit mirë, edhe erdi Benita, ja ba duhet me najte. Erdha, thëtë kjo. Po që erdha, nejtë ishë natu e mullë, erdha, natën e mirë o Benito. Jo, ka erdha që thaj qoftë. Erdha me hangë qoftë, thos e tha erdha hin. A dhe kaloshi sa ma mirë e ju rujt i mali zët. Natën të...